Po politikanë nuk e kishim bo shirë. A thu pse? Unë kitë spontanisht, thashtë të bëj një fotografi, rash me flejtë se isha pak i lodhen, kur u qova pe i gjumë, që ka me po telefoni full. Ta që e kanë shpërndo fotografin, janë prej gjitha sferave të shëqërisë, inxinjerat, ata që janë pa punë, apo ata që janë mjek, po politikanë nuk e kishim bo shirë. A thu pse? Unë, për fat keq, po të regën gjithë shka. Ajo fotografi u bo shumë virale, nuk e kom prit as vetë. Për një qeshur, po ata one me shku në fakultet, shkova, si qdo dit tjetër, po ata me mbrojt një projekt. Tu këtë në shpe, kalova ka sheshe, edhe kisha arru që është një qeshur edhe po shumë fmi. Po ata një muri kujtu, edhe po shumë fmi që i kishin ftyrat e vizatume, me print, shumë lojra kishte të ndryshme, edhe ma vrau syrin një grua lypsare me fëmijën ose nipin e ti, nuk e di, edhe kitë spontanisht thashtë të bëj një fotografi, paku për kulla me marë kondin që shdeshta vetë me përmbush fotografin, edhe postova në Facebook, editova pak në gjyrat, e bona një kornizë, mësë me dalë shumë amatore, edhe rash me flejtë se isha pak i lodhen, kur u qova pe i gjumë, që ka me po telefoni full. Pra, u shkrep fotografia, do nëse rastësisht. Nëse flasim për këtë fotografi, ne gjithë që shikum me një qërëshorë dhe pas, sepse storjet ishin shumë të njëjta tek shumë njerëz, gjithë e kishim nga një zemër të thyer. Ti personalisht si u ndjeve? Kure pa atë perspektivë? Normalisht si gjithë të tjerët, sepse kjo është realiteti jo një hidhër, gjë që e tregën edhe shumë mirë kjo pjesë, asë une e vrejta këta që e kanë shpërndo fotografin, janë prej gjitha sferave të shëqërisë, inxinjerat, ata që janë pa punë, apo ata që janë mjek, po politikanë nuk e kishin bo shirë. A thu pse? Nuk e kanë... One nuk e kumë po të pakten, sepse besoj që është faj politikës kjo puna që dikush është shumë i pasur e dikush shumë i varfër, apo nuk i ofrojnë perspektiv këtyre njerëzve. One nuk e vrejta, edhe faj është mendoj që të politika e shtetit tonë. Qka ndodhi kur u zgjove dhe i pa gjithë reagimet? Unë u tuta mas pare. Si të zgjosh një dit i famshëm, për i bje? Po jo i famshëm, po u tuta, u zgjova me atë... Qka ka ndodhë? Me frikë u zgjova, thash, ka ndodhë diqka i keqe. Njerët po i shkën me njerë me një aja, edhe zotruna thash, ka ndodhë diqka shumë e keqe, ndo një vdekje, qka së pishka njerët me një? Se nuk i ledzoha, veç po shumë, ka lablak njoftime në telefon. Edhe hina qka me po, kishin pëlqy, kishin shpënda, kishin shkru privatisht, një është pa njohur e mora këtë fotografia bën,